Shite shpirtin, aktori njohur i kthehet kthehet tash për Raimonda Bulkut pas rikthimit të saj në politik. Qëra vitesh për t'i dhënë nënës një baba. Aktoria Raimonda Bulku ka vendosur t'i rikthehet politikës. Ajo u shfaq ditën e djeshme në spotin e Sali Berishës për protestën e thirrur nga Partia Demokratike më 3 marsi nëna Shqipëri, por kjo gjë si duket nuk është pritur mirë nga kolegu i saj Astrid Çerma. Ky fundit përmes një postimi në Facebook ngre indirekt akuza ndaj aktores duke thënë se ka shitur shpirtin tek Berisha. Kur kërkon të bëhesh nëna Shqipëri, ku dreqin e ke shitur shpirtin tënd që qura vitesh për t'i dhënë nënës një baba që e shkatroi dhe kërkon ta zhduk të vend, shkruan i revoltuar ai. Çfarë thot Raimonda Bulku në spot? Bitemi shqiptar, jam nëna Shqipëri. Unë jam nëna Shqipëri, jam zonje vjetër dhe sytë mi kam parë gjithë historinë e botës. Vështirësit na kam bërë të jemi gjak nxet, por në botë ne njihemi si misionarët e dashurisë. Sot ju flas se jam në ditët e mia më të vështira, se shoh fëmijët e mi të vrarë nga varfëria, superlotur, kur shoh shtëpin bosh se fëmijët e mi kanë ikur në bërbot. Ajo që më therr në shpirt është se bijtë e mi kanë hequr dorë nga Shqipëria. Mos urreni nënën tuaj, bijtë e mi, por urreni ata që na ka tandisën kështu. Shtëpia jonë është e bukur dhe e pasur, por është një shtëpi e vjedhur nga tradhtarë që ideal kanë vetëm paran. Janë po këta njerëz që sot duan t'ju vjedhin lirin dhe t'ju mbyllin gojën.